me ku mendoni s'do përputhet me Vlanin në fund, me Antonelën apo me Ledianën? Për mendimin tim, Antonelën. Për mendim... Nuk e dim, më duke se osë femër e mirë. Që kanë të mirë? Nuk e di. Më duke që në Antonelën? Mund... Bukuria, nuk e di. Asi gjo, më fa një miru pashin. Diu, Ledianën të mu. Po, së është qik më këshu? Nuk e di fare që është. Se kom pa? Ua, se kom pa. E rop, pjesë kom pa. Antonet. E Tonilet. Si da të mund, është ma e mirë. Antonilet është mirë? Da. Që ka më të mirë? Ka paraqitjen, qa ka më të mirë? Bëdhe në paraqitjen? Kush është pjesa më seksi që të qeka të më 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 të Ja, ja. Ja. Sani. Ja. Të dyja si ljazë. Ti e shef, më se shof. Me Vlanin, Ledianin, dhe mund. Ledianin. Po sepse... Si di, kështu... A të do t'i dhe ti posi ishën mënda t'i, këndej shumë? Po. Antonella. Po dio, mos e hidhni këtë. Jo, mos e hidhni. E bën shumë për vetë me lojrat e veta, po Ledianë e do më shumë. Nuk është se i shohim si shumë këto butalliqe. Po, këto dyja. Unë e kam thënë se mos Ledianë. Se Ledianë. Se është më. Po, është më vërtet. Kështu tha. Antonella. Jo, së më pëlqen është rob fake. Së ti? Ledianën. Së të është një mirë. Ledianën apo në lirë? Apo së njërë? Jo, prit. I një të një gjithë e një gjithë aty. Mendoj se Antonelën. Së ti, më duket se ma të përshtatet më shumë. Dura e kojë Ledianën. Që dim, të ashtë ndoshtë do mërzite si gjithmonë. Nuk e li Ledianën ndoshta. Në base, mendoj se Ledianën është ajo që ndjenë më shumë, për me Vlanin dhe i mund të shohi që ajo ndjenë më shumë dhe mund përfëndojnë bashkë. Nejle. O, gjoja pjevë. Nuk e di është mendimi atit. Si pas me... Antonelën. Se Antonelën. I pëlqen. I pëlqen? A, më shumë. Ledianë të mjetë, dhe reagojë. Ledianë, si dhe reagojë, si shka e reagu për natë. A, dhe shajë? Ja, me se di dhe nje. Vetëm, ajo është femër, ose grua. Ajo, s'duhet qaj. Dhe të bëhet më fort. Po, të përpallë më mirë. Unë preferoj Ledianën. Antonelën se pëlqej fare. Dura blanë Antonelën. Sikur ka tipin e saj, jo? Do duroj. Shum. Antonelën do dali single apo do vashem? Ajo mendoj se do dali single. Ajo ka shku vetë për show aty, jo për të përpurthën me dika. Mendoj se single. Se nuk besoj se do ishte mashkull që do preferon të shumë atë. Për vetën time se preferoj fare. Ledianë është shumë mirë, ma Antonella duam. Nuk e di, mua më duhet Antonella duam me Vlanin. Se di fare.